Po ishte shumë e thjeshtë ajo që thash. Po them që për shkak të kulturës patriarkale që ne kemi, ne seksin e përjetojmë si diçka të pisët. Dhe marrëdhënie seksuale i shohim si diçka që bëhen vetëm në familje. Prandaj njerëzit martohen, martohen se duan ta kenë seksin e sigurt. Nëse njerëzit nuk do seksin e sigurt, nëse njerëzit do e kishin seksin e sigurt dhe marrëdhënia do ishin më të lira, nuk do ishin kaq të ndrydhura. Nëse virgjëria që nuk ekziston do ishte kult, atëherë ne do kishim një shoqëri më të shëndetshme, më të qeshur, më të lirë, jo kaq të ndrydhur, do kishte nevojë ti, do të ndahej gruaja, s'ke pse ta vrasësh ti gruan, se nuk është që burrëria jote varet nga darja jote me gruan. Kupton? Po, si jo, më thon drejtë, po. Zënë të humor vesh. Nuk di ta them më thjesht. Ok, a mendon ti që ekziston virgjëria në tokën shqiptare? Po ndodhën shqip shko virgjëria është konstruktë. Ju si ka njës virgjë, po, po, shumica. Atere, i dashur, virgjëria është një konstruktë shoqëror, që do me thënë që është ndërtuar nga njeriu, nga ana shkencore dhe nga ana mjekësore. Po, shqip, por, ka një koncept fetar, ka një koncept kulturor, mbasaj ka një koncept tradicional, por nga ana shkencore nuk ekziston. Pra, nëse ti shkon te mjeku me të dashurën tënde përdore dhe thua, shiko, kontrolloje pak të, është e virgjër apo jo, mjeku nuk ta thot dot nëse ajo është e virgjër apo jo, nuk është ngelin gjurmë aty, nuk është aty ka një cit, kupton? Edhe e çan penisi për te i cipën, se nëse do ishte kështu nga dali menstruacione. Se, po me provu vetë, doktori. Nga rrjedhin menstruacionet nëse është e gjitha një cip që e çan penisi. Do me thëmë, penisi nuk është aq i veçantë sa të ndryshon ty. Dhe ajo gjëja që është shumtuar në kulturën shqiptare është që ne themi, unë humba virgjërinë. Pra, duket sikur ti humbet një gjë. Në fakt, ti nuk humbet asgjë, ti po pasurohesh, sepse ti po kryen një marrëdhënie seksuale, po fillon një dimension të ri të jetës tënde, po pasurohesh me sjellje të reja, me emocione të reja, me njohje të reja të vetes tënde, të botës ku ti rrethon, të personit tjetër, pra ti në fakt nuk po humb diçka, po po fiton diçka. Prandaj me fjalë duhet pasur kujdes, sepse fjala krijon realitete. Nuk e di sa më kuptojnë njerëzit edhe sa më kupton ti, po po mundohem të jem sa më e qartë. Po të kuptoj, të kuptoj, po ti po thuj që pasurohet njeriu kur fillon me krijon marrëdhënie seksuale, apo jo? Ja? Sigurisht që pasurohesh, sepse ti fillon e një përjetim tjetër. Si pas teje, a të vjen keq të njësë një person dhe në moshën 25 vjeçare është një virgjër, a nuk vjen keq që këj person nuk ka provuar ato dhimbjet e dashurisë, ato flutrat e dashurisë, ato ndjesitë e bukura, kur ti e pret tjetër, kur shkruash me tjetër, kur tjetër të shkruaj mirë mëngjes. Dhe në dhe, kur e njëse vetë të seksi nuk është vetëm penetrim, nuk është, është artë. Dhe a i koneksioni që ti krejon me tjetër nuk është vetëm fizik, po është edhe mendor, është edhe spiritual. Ti bësh një me tjetër,